Tirana mirëpriti për herë të dytë brenda pak muajsh ministerialin e ministrave të brendshëm të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian në kuadër të procesit të Berlinit. Ministrita Auland Balla theksoi domosdoshmërinë e bashkëpunimit për flukset migratore. Na duhet të vazhdojmë të punojmë së bashku, të ndajmë mes ministrive dhe policive tona informacione dhe të koordinojmë përpjeket në mënyrë që të jemi gjithmonë një hap përpara atyre që cënojnë sigurinë tonë. Domosdoshmëri mbetet dhe mbështetja e mëtejshme nga miqtë dhe partnerët tanë për ndërtimin e sistemeve të shkëmbimit informacionit, veprimeve të përbashkëta dhe analizës së riskut për të monitoruar kufijtë në formë efektive dhe për kontrollin më rigjit të krimeve të kalimit kufitar. Në të njëjtën linjë ishte edhe ambasadori i Bashkimit Evropian, i cili konfirmoi mbështetjen për 7 vite të ardhshme. Ju do të keni një strategji të menaxhimit të migracionit për 7 vite të ardhshme dhe unë dua t'u siguroj se Bashkimi Evropian është krajush dhe do të mbështes për zbatimin e saj. Për ministrin e brendshëm të Britanisë, bashkëpunimi shumë palësh është me rëndësi. Inkurajoj fort të gjitha nismat që mund të merren nga partnerët e Ballkanit Perëndimor për të punuar më ngushtë së bashku për përpunimin e të dhënave, harmonizimin e legjislacionit apo shtimin e pajisjeve ndërkufitare. Në 4 muajt e parë të këtij viti, është konstatuar rënje e rasteve të aktiviteteve të paligjshme në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2023 sa i përket emigrantëve të paligjshëm.